shtypur censusin, ku ka qenë e pranishme drejtoria Instat Elsa Dhuli, ka qenë gjithashtu drejtoria metodologjisë të censusit Olta Caca, po kështu Anisa Omuri dhe dy ekspert, madje demografik nëse zgaboj, por më vonë do të marrim detaje, Arjan Gjonçaj dhe Emira Galanxhi. Ishte parashikuar kjo konferencë nga ana e Institutit të Statistikave për sa i përket çështjes së censusit dhe këtë konferencë e para lajmëroi edhe në Report Televizion gjatë ditës së shtunë vetë drejtoresha e përgjithshme e Instat në drejtoresha e përgjithshme e Instat në Report Televizion. Ndërkohë duhet theksuar se ka pasur le të themi reagime të shumta për sa i përket publikimit të dhënave të popullsisë dhe banesave për të censusit të vitit 2023. Po, e kam Elizën. Eliza, përshëndetje, më dëgjon? Po. Atë çfarë u tha në konferencë? Përshëndetje Nersil, në fakt ditën e sotme dita e sotme ka qenë një konferencë realizuar nga Instituti i Statistikave me pjesëmarrje të drejtoreshës së përgjithshme të Instat dhe të drejtorëve përgjegjës për censusin dhe për metodologjinë e censusit, si dhe dy ekspertë që kanë qenë dikur pjesë e stafit të Instat, por që tashmë janë studiues të lëvizjeve demografike. Disa nga detajet kryesore ose temat kryesore ku përqendrua konferenca e ditës së sotme kishin të bënin me gjetjet e këtij censi të zhvilluar vitin e kaluar, numrin e popullsisë dhe detajet e tjera sa i takon lëvizjeve demografike, plakës së popullsisë edhe çështjeve fetare apo edhe debatit për realitetin apo saktësinë e shifrave të censit si dhe të minoriteteve që janë në vendin tonë. Një nga pikat kryesore ku është ndalur diskutimi ditën e sotme ka të bëjë në fakt me qëndrimin e Instat sa i takon akuzave se shifrat e censit të vitit 2023 nuk janë të sakta pasi në Shqipëri jetojnë më pak se 2.4 milion banor, por Instat për këtë gjë shprehur se mban përgjegjësi të plotë pasi le të themi anketuesit kanë shkuar në çdo derë dhe kanë deklaruar numrin e atyre banorëve që kanë gjetur në momentin e anketimit, pasi bëhet fjalë vetëm për numrin e banorëve që ka Shqipëria banues në vendin tonë. Sa i takon le të themi pjesës së minoriteteve, pasi ne kemi transmetuar debatet që kanë lindur pas rezultatit si sa i takon komunitetit Maqedonas, drejtoresha dhe i gjithë stafi janë shprehur se kjo ka qenë një pyetje me vetë deklarim. Pra, ka qenë në dorë të shtetasve të deklarojnë se cilës cilë Eliza, shtet i përkasin. Ndërkohë, Eliza, dalim pak të reagimi, sepse ka pasur një reagim dje të ministris dhe të ministrit jashtëm të Republikës së Maqedonisë Veriut, i cili tha është bërë një gabim. Nuk e dini, do më thënë, dhe do të korrigjohet. Dhe kishte thirrur ministria jashtëme, mos gaboj, dhe ambasadorin shqiptar në Shkup. Nuk e di, u pyet drejtoresha për këtë gjë, për sa i përket çështjes minoriteteve dhe konkretisht për minoritetin Maqedonas? Në fakt që dy ditë më përpara Instituti i Statistikave dërgoi korrigjimin sepse ishte një gabim teknik i bërë në emërtimin e shtetasve Maqedonas, e dërgoi korrigjimin që dy ditë më përpara dhe ditën e ndjeshme ka pasur një njoftim në faqen zyrtare të Institutit të Statistikave ku shpjegonte, ku vinte edhe një herë në dispozicion pyetjet sa i takonte minoritetit, si dhe ka saktësuar termin Maqedonas. Pra, sepse në rezultatet e censit në rtin, është e shkruar lista e shtetasve, se cilit komuniteti përkasin, dhe është e shkruar, dhe me thë në anket, ishte shtetas Maqedonas, dhe në buletinin që ne në ashtëvë në dispozicion, ishte e shkruar shtetas nga Maqedonia e Veriut. Pra, ka qenë thjesht një gabim teknik dhe që është reguluar dhe që Instituti i Statistikave ka njoftuar zyrtarisht ditën e djeshme, por që të shtunën në ashtëvë në dispozicion libri i korrigjuar me rezultatet e censusit. Sa i takon, le themi pjesës tjetër të kritikave që ka më shumë shtetas që i takojnë minoriteteve. Ekspertët e kanë sqaruar, le themi, këtë ulje të lëvizje të shifrave të minoriteteve edhe me arsye demografike. Duke qenë se ka rënë popullësia totale e Shqipërisë me afër 420.000 banor, është normale sipas tyre që edhe shifra e minoriteteve të ketë pësuar një rënje, siç ishte rasti i Greqisë për shembull, që kishte një rënje të ulët, por në rënje ishte. Pik tjetër në rtil ku do doja të ndalesha, kishte të bënte në fakt me një nga elementet kryesore të këti censi, që kishte të bënte me moshën mesatare të popullsisë të vendit.
Popullsia e Shqipërisë po shkon drejt plakjes, ne kemi thënë her pas here në përkronika, por një rezultat si i censit e i vën le të themi edhe pikat mbi i se sa është mosha mesatare në Shqipëri që ka arritur në 42 vjeç me një rritje prej 7 vitesh në krahasim me vitin 2011. Ekspertët e cilësojnë këtë plakje të popullsisë problem për ekonominë në tërësi, në fakt pasi kemi aktualisht në Shqipëri kemi më shumë të moshuar se sa të rinj. Dhe vetëm dy shifra në rrit për ta ilustruar se për çfarë diferencë të madhe bëhet fjalë, nga përllogaritja që i bën rezultateve të censit, rezulton se në Shqipëri nga mosha 60 vjeç e lart janë afro 667.000 shqiptarë, ndërsa nga mosha 60 e lart në censin e 2011 ishin vetëm 448.000, pra bëhet fjalë për një rritje të numrit të popullsisë të moshuar me afro 230.000. Ose dy detajet të tjera që sepse shifrat janë njëmorisht shifra që nëse i krahason për çdo shifër krahasuese mund të nxjerrësh detaje të reja. Në censin e vitit 2023 rezulton se numri më i madh i popullsisë i përkiste moshës 60 deri 64 vjeç dhe bëhej fjalë për 194 persona. Ndërsa në vitin 2011 numri më i lartë për grup moshat ishte i grup moshës 20-24 vjeç dhe ishin 268.000. Pra, edhe me këto dy shifra kuptoj që popullsia e vendit përshkon drejt plakjes dhe kjo ka pasoja negative normalisht. Tre janë elementet kryesor si pas ekspertëve që ishin ditën e sotme në konferencë sa i takon plakjes popullsisë. E para kishte të bënte me lëvizjet emigrimin. Emigrimi ishte faktori kyç që ka çuar në këtë rezultat që ka aktualisht vendi ku ka shumë të plakur edhe më pak të rinj. Arsyeja tjetër ishte ose problemi tjetër i ngritur është se kush do të kujdeset për këta të rinj sepse të dhënat e censusit nxorrën në pa që më shumë se 103.000 të moshuar ishin të vetëmuar. Pra, duke qenë se Shqipëria nuk është një vend që e ka në traditë përdorimin e azileve, pikpyetja që ngrihet është se kush do të kujdeset për këta të rinj. Dhe pika tjetër që u evidentua ditën e sotme nga ekspertët për çështjet demografike kishte të bënte me smundjet, sepse sa më e lartë jetë një gjatësia, aq më shumë shtohen edhe smundjet. Por mos harrojmë nërtit që problemi ndër problemet kryesore që shkakton plakja e popullsisë ka të bëjë edhe me skemën aktuale të pensioneve që ne kemi, e cila është me bazë kontributive. Pra, sa më shumë të rinj të punësuar të kemi, aq më mirë është për skemën. Në kushtet aktuale është e kundërta, sepse kemi më shumë të moshuar se sa të rinj që kontribuojnë për të. Dhe për këtë arsye, sipas ekspertëve, duhet një ndërhyrje e menjëhershme e institucioneve shtetërore me politika sociale kryesisht për të, le të themi, frenuar emigrimin, për të shtyrë më shumë ligjshmërinë, pra për të pasur një politik që i bën çiftet të reja të mendojnë që duhet të kenë një familje më të madhe në numër, sepse shifrat e censit treguan që familjet e reja janë kryesisht me një, maksimumi dy fëmijë, ndryshe nga sa ishte me censin e vitit 2011. E qartë. Ndërkohë Eliza, do të ketë edhe publikime të tjera në muajt në vijim apo? Në fakt në rritë doja të ndalisha të një pikë rëndësishme sa i takon kësaj pyetje, sepse disa nga raportet e instatit që duhet të publikoheshin në muajn qershor, janë shtyrë për të publikuar në muajn korrik dhe në vijim. Kjo shtyrje e publikimit të raporteve do të vijojë deri në muajn tetor, kur do të dalin të dhënat, le të themi, të dhënat e tjera, është grupi dyti të dhënave që i takon të dhënave mbi bashkit, qarqit në mënyrë të detajuar, sepse aktualisht ka dalë vetëm sa banor ka x bashki dhe se si ndahet përqindja në meshkuj dhe femra. Ndërsa në tetor do të ketë një raport të detajuar mbi numrin e popullsisë sipas bashkive, statusin e tyre ekonomik, si ka ndryshuar popullsia në qarqe, pra më të detajuara se sa janë aktualisht. Po ashtu në tetor do të ketëmi edhe një raport të detajuar sa i takon statusit të punësimit, lëvizjet migratore brenda vendit, pra për të një qytetar nga Tirana shkon të punojë në Durrës ose Anasjelltës. Po ashtu do të kemi edhe të dhënat të tjera sa i takon banesave,
Ne transmetuam para pak ditësh që në Shqipëri ishin më shumë se 364.000 banesa bosh. Instat për këtë do të ketë një analistë detajuar se sa nga këto shtëpi ishin realisht bosh, sa nga këto shtëpi janë shtëpi të dyta që përdoren për për arsye pushimesh dhe të tjera. Ndërsa sa i takon raporteve të këtij viti, do të ndërthuren edhe rezultatet e censusit. Një nga raportet në fjalë për të cilën e kemi pyetur edhe drejtoreshën kishte të bënte me statistikat e punësimit, se normalisht duke rënë popullësia efektivisht duhet të rishikohen edhe të dhënat e totalit të popullsisë që është e aftë për punë ose në moshë pune. Dhe në të dhënat e tremujorit të parë të këtij viti që pritet të publikohen në Korrik, do të ketë ndërthurje të elementeve të censit të popullsisë dhe banesave, duke i harmonizuar me të dhënat e këtij viti dhe për të nxjerrë një konkluzion të qartë se sa është numri të punësuarve në Shqipëri, sa është papunësia dhe më pas edhe të detajet e tjera se si shpërndahen në intervalet e pagave apo në sektorët se ku ata janë të punësuar. Faleminderit Eliza për gjitha këto informacione që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishim me kolegen tonë Eliza Gjediku nga Instat në këtë lidhje live në ekranin e Report Televizion. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak, qëndroni me ne. Do të jemi me të tjera zhvillime për t'i përcjellë tek ju si çdo ditë nga e hëna në të premte në Sot Live në Shqipëri drejt për së drejti në Korale.